Pra me treti, muj dytë, 2020, jim këtu në plinë, të Qerim Gashi. E po të Dtlindjen për i parë të dhe fërë të gjartë, asë me pa Qerim tjeti. Por ime të Dtlindja, por ime ju vlasë një lakit gjithve, Dtlindja e dikoj e babës, dikoj e babgjyshës, dikoj e shkërinit e gjerarë ti për që. Kje kolegë shumë këtu, nga bjerë një shërë, në kryme se Djaviqi, e i mërë sefën e agjetacionën e bërë mojnë, e i patë për ishën e s'pa mujnë ka e me me të të përmenë. Ripati këtë e gjithë të trikon, në dhe pësë nga për këtë e të trikon, ka shoj më rani, e kështë më rani të të pojmë, për e që të duhet të dhe është e për të mirë të mërë.